Baba, thank you që jena i dashur. Kjo këngë vjen nga zemra jon. Edhe pse jemi larg, zemra tona janë gjithmonë pranë teje. Fëmijët nipërit dhe mbesat e tua, Alma, Fërman, Ladi, Leda, Fabio, Fatmira, Esela, Noliana, të duam shumë dhe çdo fjalë që do të dëgjosh tani është dërguar me dashuri për ty nga larg, por me shpirt pranë. Babi Agim, Fetni dritë e dritë, me zemër të madhe, me shpirt të pastër, na ke mësuar si të duam jetën, si të qëndrojmë të fort në çdo stinë. Alma e Fërman me mall të kujtojnë, Ladi e Leda me dashuri të urojnë. Në çdo kujtim je udhërrëfyes, babi e gjyshi më i mirë në botë për ne. Sot jemi larg, s'mund t'jemi pranë, por shpirtin ton ty ta dërgojmë në mal. Pa mundësia të përqafojnë tani, nuk na ndalon të të duam pa kufi. Çdo buzëqeshje jote na ngroh shpirtin, çdo përqafim vetëm si dielli i pranverës. Edhe kur jemi larg të ndjejmë pranë, dritë e familjes, gëzim e krenari për çdo ditë. Na krah e mami Minete, që të qëndron gjithmonë pranë me dashuri e butësi. Dhe nga larg, nipërit e mbesa të thënë me shpirt: Gëzuar ditëlindje, gjyshi yni i dashur. Nga larg të dërgojmë që dashurin ton, Fabio, Fatmira, Isela dhe Oliana. Gëzuar 7 vjetorin tënd, babi e gjyshi yni i dashur. Edhe pse larg, të ndjej pranë, zemra tona rrahin për ty çdo çast. Gëzuar 7 vjetorin tënd, babi e gjyshi ynë Agim. Kjo këngë është dhuratë prej nesh, si përqafim nga larg me shpirt e me gëzim. Të duam pa fund, nga zemra jon për ty, babi dhe gjyshi ynë i dashur. Gëzuar 7 vjetorin tënd.